Thank you so much, Prime Minister, for welcoming us today in Tirana. Për mirëpritjen tuaj këtu sot në Tiranë. Jam shumë nderuar që jam kryeministri e parë daneze që vizitoi Shqipërinë. Ju konsideroj si një mik mjaft të mirë dhe të ngushtë dhe I shijoj gjithmonë bashkëbisedimet tona kur takohemi në mbledhje apo në telefon apo në thirrje video. Po sot kemi mundësinë që të kemi një diskutim të drejtë për drejtë me njëri tjetrin. I think you are one of the strongest se ju jeni një nga zërat më të fort në Europë kur bëhet fjalë për rëndësinë e një integrimi të plot midis Ballkanit Perëndimor dhe pjesës tjetër të Evropës dhe kjo po bëhet gjithmonë më tepër e rëndësishme, kështu që faleminderit që na ftuat. Dhe do të doja të thoja se Shqipëria është një partner mjaft I vlerësuar për Danimarkën dhe ju jeni një aliat mjaft I besuar I NATO-s. Në një kohë kur bashkimi evropian është më I rëndësishëm se kurrë më parë, unë shpresoj që ne të mund të ndërtojmë një partneritet edhe më të fortë dhe jam shumë e sigurt që do të jemi gjithë ta bëjmë gjithë të tillë. 10 ditë më parë shënjuam 10 ditë më parë, më falni, shënjuam 1 vjetorin e luftës Rusisë kundër Ukrainës dhe kjo ishte edhe një nga temat kryesore tona sot. Ju keni reaguar mjaft qartë shumë fort ndaj kësaj situate me punën në Këshillin e Sigurimit. Ju jeni bashkuar me sanksionet e BE-s që prej fillesës dhe jeni angazhuar në NATO e keni qenë një mbështetës mjaft I fortë I Ukrainës. Kjo është e rëndësishme për të gjithë ne, mendoj, dhe si që ju më thatë, të gjithë duhet të jemi të vetë dishëm për situatën shumë të brisht në shumë vëndet të Ballkanit Perëndimor. Unë mendoj se përkushtimi juaj ndaj vlerave europiane është I rëndësishëm dhe po kështu kjo është një pjesë mjaft e fort e çeljes së negociatave për antarësimin e Shqipërisë në BE. Di që është një punë mjaft e madhe dhe kërkon shumë zgjidhje, kërkon shumë reforma, por unë e di që ju keni kapacitetin për ta bërë këtë dhe ne ju mbështesim fort në rrugtimin e drejtimin tuaj. Këtu, më vjen shumë keq për gjithë gjërat që ju po përjetoni në Shqipëri për shkak të luftës. E di që shumë njerëz vuajnë për shkak të inflacionit dhe të çmimeve të energjisë dhe na duhet të punojmë së bashku edhe për këto çështje. Së fundi, do të doja të theksoja se rëndësia edhe e ndërtimit të një bashkëpunimi më të fortë kur vjen fjala për migracionin së brendshmi në BE, por edhe kur vjen fjala për kufit e jashtëm. Pra, edhe një herë faleminderit shumë që na mirëpritët sot dhe pikë së pari faleminderit që jeni një zë kaq I fortë kur vjen fjala për vlerat europiane. Faleminderit kryeministre.